Besimtarët ortodoks në të gjithë vendin kremtuan të premten e zezë, ditë që simbolizon për kujtimin e vuajtjeve të Jezu Krishtit dhe vdekjen e tij në kryq. Me mira besimtar, por edhe vizitoru bën pjesë e ceremonisë në Korçë ku bashkohen 7 epitaf, në tingujt e një muzike funebër. Ata parakaluan në dy bulevardet e qytetit dhe më pas u rikthyen në katedralen Ngjallja e Krishtit. Aty bëhet edhe rituali i kalimit nën epitaf që besimtarët e shoqërojnë me lutje për më shumë shëndet e mirësi. Mira e qytetarë, pavarësisht besimit fetar, ndoqën edhe në beratë ritualin në nxjerrjes e epitafit në rrugë. Ka qenë kryepeshkopi i Vlorës, Kaninës dhe gjithë jugut im Zot Ignati, i cili ka drejtuar edhe ritet fetare në katedralen e Shën Dimitrit. Ceremoni të ngjashme u mbajtën pranë të gjitha kishave ortodokse. Të dielën besimtarët do të kremtojnë ringjalljen e Krishtit.